Vllaznia do të kërkojë sërish fitoren, ashtu siç ka bërë në të gjitha takimet pavarësisht humbjeve të arritura. Këtë bindje ka trajneri Baldo Rajneri, i cili thekson se ekipi do të kërkojë të jetë sulmues si në të gjitha përballjet pavarësisht kundërshtarit që do të ketë përball. Ne kemi realizuar përgatitjet e duhura për një ndeshje të vështirë. E dim se nuk do ta kemi të lehtë, por ne do të bëjmë më të mirën e mundshme për një fitore. Duhet të arrijmë rezultate pozitive për të larguar serinë e humbjeve. Ne do të hyjmë në fushën e lojës gjithmonë për fitore. Dhe do të jemi gjithmonë në sulm. Besoj se lojtarët do të bëjnë më të mirën e tyre në fushë, e duke kërkuar të ruhemi nga gabimet e fundit në mbrojtje. Në këtë sfidë, Rajneri nuk do të jetë në pankin, për shkak se është dënuar që në përballjen me Tiranën, por sipas tij, nuk përbën problem pasi do të jetë dikush që do ta zëvendësoj. Nuk besoj se do të jetë problem mospranimi ime në pankin. Lojtarët kanë marrë të gjitha udhëzimet se si duhet të luajnë në fushën e lojës. Do të jetë dikush që do të më zëvendësoj, dhe kjo është diçka pa shumë rëndësi. Por ne mbetet kryesore mënyra lojës, pavarësisht se kundërshtari mund të kërkojë të bëjë një lojë sulmuese. Edhe ne do të përgjigjemi në të njëjtën mënyrë, por mos harrojmë se ndaj Tiranës, nga që sulmuam vazhdimisht ne pësuam. Do të kërkojmë të shënojmë dhe të fitojmë, dhe jam i bindur për këtë. Vllaznia do të kërkojë të prish serinë e humbjeve pas 5 të tilla rallazi, ndërkohë që Gilman Lika do të luajë kundërisht skuadrës së tij, por nga ana tjetër është edhe Arsit Kruja, që do të jetë që nga minuta e parë ndaj Vllaznisë. Takimi do zhvillohet ditën e shtunë në Vlorë, në orën 17.